Kryeministri i vendit Edi Rama u shpreh sot gjatë inaugurimit të shkollës Luigi Gurakuqi në kryeqytet se zhurma politike në vend bëhet nga një katun me 800 banor, duke ju referuar kështu çadrës së protestuesve të opozitës. Kreu i qeverisë komentoi situatën politike në vend duke theksuar se ata që protestojnë përpara zyrës së tij në bulevard janë pakic. Rama theksoi gjithashtu se Shqipëria nuk mund të bëhet nga një rapal, duke ftuar kështu indirekt opozitën që t'i bashkohet kontributit për zhvillimin e vendit. Shumë njerëz vazhdojnë të thonë fasadat, fasadat, fasadat. Tani, unë nuk e di ku e kanë problemi të njerëz. Unë se kuptoj, pse një shkollë, pse një godin e rënuar ju duket normale, dhe një godin, një shkollë e transformuar si kjo, ju duket mashtrim. Pse? Ky është i problem që është vërtet shpreje e një mendësie që i takon të shkurës, e një mendësie që i takon Shqipërisë që kishim. Dhe, sincerisht, unë nuk i bëj me faj për shkak se nëse nuk të bëm përshtypje shumtuara, nëse nuk të bëm përshtypje pislëku, nëse nuk të bëm përshtypje rëmuja, po të bëm përshtypje bukura dhe të shqetson, të bëm përshtypje pastërtia dhe të shqetson, të bëm përshtypje rregullit dhe të shqetson, je një fatkeq. Vjen shumë mirë që për shkak të reformave, për shkak të këmbgulljes dhe të përkushtimit, për shkak të faktit se përtej asaj që është politika dhe që zhvillohet në një katund politik e mediatik me 800 banor, sa aq janë gjithsej, 800 banor që bëjnë zhurmën dhe bëjnë llafet e këtij vendi nëpër televizor, nëpër kanale, nëpër portale, nëpër çadra, nëpër kafenet e bulevardit. Shqipëria tjetër është krejtësisht tjetër dhe Shqipëria tjetër nuk ka nevojë për këto. Shqipëria tjetër ka nevojë për këto punë që jemi këtu sot dhe që do të vazhdojmë të bëjmë për ditë, për ditë, për ditë. Për të bërë shtet, për të pasur një Shqipëri në punë, ku të gjithë punojnë për njëri tjetrin, ku shteti punon për njerëzit, ku njerëzit punojnë për vete dhe për shtetin,